Është I 12 vit radhazi që Durrësi organizon konkursin e madh të bukurisë femërore dhe asaj mashkullore. Spektakli Miss dhe Mister Durrësi 2015 do të ketë në total 32 garues, 16 prej cilëve janë vajza dhe 16 të tjerë djem. Producenti I këtij spektakli, Muzeu Konduri, anvizon se 32 pjesëmarrëset e këtij konkursi bukurie erdhën si rezultati I një përzgjedhje, në të cilën u përfshin mbi 500 të rinjë të reja nga Durrësi dhe rrethinat e tij. Vit pas viti, rritet jo vetëm cilësia e këtij spektakli, por edhe profesionalizmi që tashmë karakterizon çdo detaj të tij. Producenti Konduri jep jo vetëm mesazhin artistik të këtij manifestimi, por një herëz I zbulon edhe çmimet, të cilët përfitojnë ata që do të vënë kurorën e më të bukurit apo më të bukurës së qytetit. Plutoni që në shekullin e dytë thotë, në çdo shtet ku populli merret me art dhe me sport, e artmja është shumë e bukur. Dhe unë mendoj që ky aktivitet që është bërë atje në qytetin ton, përcjell mesazhin më të bukur, më mirë të merresh me të bukurën larg vesit, sesa të vegjetosh pranë vesit. Numri I çmimeve është I shumtë, por kryesorët janë 6, të cilët nuk do të largohen pa ca dhurata që janë të çmuara për të rit. Çfarë keni protestuar thirrje publiku të ndjek spektaklin? Unë mendoj që ashtu si gjithnjë, qytetarët dursak na kanë mbështetur. Mendoj që këtë vit sigurisht problemet nuk janë të pakta, por të rit kërkojnë më shumë vëmendje, më shumë mbështetje. Është më bukur që ato ti motivojnë me duart rokitet e tyre, e pse jo, ti inkurajojmë për të prekur ëndrat në këtë skenë që nuk është pak për qytetin tonë. Juria e këtij spektakli duket se do ta ketë punën e vështirë për vetë faktin se cilësia dhe niveli I konkurrentëve është vërtet I lartë. Në përbërje të jurisë do të jenë personalitetet e spikatur të jetës dursake e jo vetëm, nënvizoi producenti Konduri.